pak vepron, domethën për buj. Do me këtë që tregoj se po punojmë ne. Po punon dhe nga ana tjetër pastaja ka dy standarde. Dy standarde. Cili është standardi tjetër? Po dy standarde, i njëjti, ja bi fjala. I njëjti prokuror, ky që mori masën e arrestit me burg për Vanjush Takon dhe që nuk jepet, po a them edhe një herë, nuk jepet masa e arrestit me burg, nuk jepet sepse edhe rrezikshmëria shoqërore e një personi të tillë nuk është e tillë që ti ta çosh në arrest me burg, nuk kanë pse, edhe po të dali e vërtet ajo e tenderit, që i është shkaktuar dëm 18 milion lek shtetit, ne nuk do t'ja shtojmë tani në kurrizin e shqiptarëve dëmet të tjera, që ta mbajmë Vanjush Dakon atje në burg, ta i t'japi dhe buk, ta ushqej mirë, atje se ka ushqime dhe atje, edhe t'i qojmë ushtare, policet gjithë, ta ruajnë mirë, se edhe ta marrin lekë ata, në qindet sa euro, eshë në ditë, një të burgosur ta mbash. Dhe ne nashi t'argjojmë akoma të mbajmë Vanjushin atje. Në një kohë që Vanjushin mund të rinë shpi, dhe i kur duash e thret e të vi. Po, do të i garanci pasurore? Po, tani, po, përderisa ka shpërdoruar dhe tyrën avokat, tani ta të rinë shpi. Po, prandaj po thimë nuk e shma, po ndi që më gjendje të lirë, as detyrim paraqitje jo. Telefonin filan orë, filan datë, hajde këtu. Do vi me vrap, e që detyruar. Okay, se e do vazhdo shetimet për të. Pra duhet që... Skepse ta arrestosh. Pra në gjendje të lirë. Pa tjetër, në gjendje të lirë ky. Në gjendje të lirë, do më zdo ajo sekretarja e përgjithshme e Ministrisë Shëndetësisë. Do më zdo gruaja. Qa rreziku më do të ketë tyja, qa do të bëja tyja. Ajo ka për flagrancë. More, për letë ka për flagrancë, nuk ka rëndësi këtë flagrancë ati. Ndalimi që e di liqëm, ndalimi. Kërë ti e ndalon, që e di liqëme në gjukata. Po kërë jebë masin e sigurimit, do i shikosh të bitha pas taja. E do shikosh, ti e shfemër, të mëroj. Do shikosh i e shfemër. Do shikosh i nuk e ketë përhapur këtë krim të këtë gratë e këti vendi. Absolutisht shumë. Do shikosh qa kushte ka atje në familjen e vetë e tjera. Mund të qosh edhe në arrest shpije maksimalja. Por nuk janë, nuk është masa e sigurimit vetëm kjo arrestit me burg, si që bëjmë. Dhe këta nashti, të gjithë këta të Vanjushit, ne kemi 7 në burg e 3 arrest shpije. Po jam na mërë, e kemi berë mërë e presin, nuk ka ku të vej të vend, nuk është normalik.